Manuel Rrapushi është një nga banorët e fshatit Qafzes në rrethin e Kolonjës, i cili vuan peshë në rënda vështirësisë ekonomike. 32 vjeçari është prind i dy vajzave të vogla, të cilat jetonin me babain e tyre, pas divorcit nga nëna që vendosi të braktisë vajzat, por ky i fundit u detyrua që pas tërmetit të qershorit 2019 t'i çonte në jetimorën e Korçës. I kam dy vajzat, njërën e kam 5 vjeç, njërën 3 vjeç, i kam një jetimore në Korçë, në lulet e vogla. Ra tërmeti, s'kisha ku t'i mbaja, kisha i plak smur, plaku nga që ka ndaj unë qatër ka ndruar jetë. Rrapushi akuzon bashkinë e Kolonjës dhe kryetarin e saj Erion Isai për ndërprerjen e ndihmës ekonomike. Bashkem ka thënë do të fut në punë, do të bëj këtë. As gjetëm sot edhe një ndihmë ekonomike 35.000 lekë që kishim. Na i kanë prerë thon 18.000 lekë, 18.000 lekë. 18.000 lekë nuk vetë do të dyer në Korçë atje se duan edhe ato të shpesh diçka. Ishalla Zotit bëj diçka po. Me këtë kryetar bashkisë që kemi vetëm premtime ka pasje se shber. Dhe mirë të ikë se të ri. Rasti i 32 vjeçarit Manuel Rrapushi është i njohur për të gjithë fshatin Qafzes. Banorët e këtij fshati mundohen sado pak të ndihmojnë Manuelin, por bashkia ka zgjedhur të distancohet nga përgjegjësia, duke e lënë këtë banor të vetëm në pritje të një ndihme.